Dhe qartë, po i rëndam. Shiko, ajo, unë mendoj se nuk është vetëm deti, pa dyshim deti besoj zi pesën e madhe. Kush është më e forta, kush ka më shumë ngarkesë në marveshje? Sigurisht, mos marveshja më e madhe që ne kemi për momentin me Greqinë është deti. Pa dyshim i cili ndërthur shumë elementë të tjerë që lidhen edhe me pasurinë toksore që janë atje. Lidhet përfshin dhe Italinë mes, pra është edhe Italia, sepse negocimet e parë, negocimi i parë u bë pa thirrjen Italisë, ndërkohë që tregon se do të dalë Greqia tanto. Në shkrim lexohen në përreshta, Fredi mund të na e konfirmojë, domethënë ishte italian i thot, nuk ishte greku. Shiko, tek ba, domethënë mënyra se si ata lexojnë prezencën e turqëve dhe të. Nuk mendoj se duhet ta lexojmë pozicionin e Greqisë nëpërmjet një shkrimi, çfarë do të qoftë, sa do i mirë tjetër. Po si do qoftë? Ai është i treguesi i tërthort, por tregon si lexohen lëvizjet politike të Greqisë. Sigurisht, ashtu si e kupton një grek, themi mbi mesatarën e popullsisë, pra një grek i posaçëm. Megjithatë, unë mendoj që janë shumë çështje të cilat përfshihen, padyshim që janë dhe ekuilibrat e rinj që po krijohen midis Shqipërisë. Shqipëria padyshim ka një rritje të pozicionit saj gjeostrategjik. Për mendimin tim, një pjesë e kësaj i dedikohet edhe fal protagonizmit që ka Edi Rama. Është vërtet që bën dëm her pas here, por jo gjithmonë ka bërë dëm, ka bërë dhe mirë, ka bërë dhe disa gjëra që nuk janë bërë më përpara dhe kërkon një lloj protagonizmi tipik të tij. Dhe për këtë duhet t'i themi faleminderit për pjesën e mirë. Sigurisht që marrëdhëniet me Greqinë kanë shumë problematika, por gjithsesi edhe trajtimi me frym nacionaliste nuk i shërben as pak, as zgjidhjes së konfliktit, po as raporteve me Greqinë. Mirë ose keq, Greqia me gjithë problemet që kemi patur dhe kemi, ka qenë një vend që na është gjetë në momente shumë të rëndësishme të historisë tonë. Dhe nuk është mirë që ne të themi vetëm pjesën e keqe, sepse nuk janë po ata grekë që kanë pritur me mira shqiptarë në një kohë të vështirë, na janë gjetur në momente kryesore, pa dyshim që kanë ndihmuar shumë për sa i përket procesit të integrimit në NATO. Ishin lobuesit kryesorë që ne qenim NATO. Kështu që unë them që një qasje e cila do ishte në radhë parë e drejtë për interesat e vendit tonë, por edhe ekuilibruar dhe me dinjitet në raport me Greqinë, do ishte ajo e duhur, por gjithsesi, unë nuk jam që të ngarkohet raporti me Greqinë, një vend fqin, me histori të çkurës, edhe pse historia e çkurës nuk mund të shumëzohet me zero, por mendoj se koha në të cilën ne jetojmë na jep mundësi për një qasje të ndryshme për të arritur rezultatet, duke gjetur ekuilibrat secili prej nesh.